Fëmijët që vijojnë mësimi në shkollat në pjesën qendrore të qytetit të Tetovës vazhdojnë të jenë të rrezikuar kur kalojnë rrugën për të arritur në shkollë. Ata duhet që të kalojnë rrugën për plot me vetura për të shkuar në shkollë dhe anasjelltas për të arritur në shtëpi. Në këtë drejtim, shpeshherë ka ndodhur edhe aksidente me fëmijët. Së këndemi, policia rrugore ka marrë iniciativë për edukimin e fëmijëve duke simuluar në praktik se si duhet të kalohet rruga. Qëllimi i këtij projekti është që të vëmendësojmë fëmijëve më tepër siguri në komunikacion. Dhe më thonë, për nxënësit e klasave të para, të cilat normalisht fillojnë me vitin shkollor dhe e kanë më problem lëvizjen prej shkollës deri në shtëpi dhe anasjetës. Në ndërkohë, simulimi i sotëm i kalimit të rrugës është bërë në shkollën Istikbal në Tetov, ku fëmijët në shoqëri të arsimtarve kanë kaluar rrugët e improvizuara. Konkretisht ne edhe si shkollë bëm kërkesë edhe në sektorin e komunikacionit, ku vitin e kaluar vënduan shenjat të komunikacionit, por ashtu edhe zebrat që nënkuptojnë kalimin e rrugës prej një anë në anën tjetër. Kështu që është në dobi, në interes të nxënësve, ku ata do të mësojnë edhe pjesën teorike, po ashtu edhe pjesën praktike, ku e kemi këtu para vetes edhe shenjën e sinjalizimit apo semaforin, ku mësueset e tyre të cilët duan të tregu ngjyrat e semaforit, se çka nënkupton ngjyra e kuqe, e verdha dhe e gjelbërta, tash do ta shohën edhe pjesën praktike të semaforit se si duket. Ndryshe pranë shumë shkollave në Tetovë, edhe pse janë vendosur shenja dhe vija të bardha, megjithatë fëmijët janë në rrezik permanent kur kalojnë rrugën për të vijuar procesin mësimor.